Ministri ka ardhur, arsye ka mjaft që s'ka qenë këtu. Po fillojmë me seancën. Pika e 5 të rënit të ditës është shqyrtimi i projektligjit numër 06L-Viz-080 për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian mbi pjesëmarrjen e Kosovës në programin e Unionit Konkurrenca e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, KOSME 2014-20. Komisionat për zhvillim ekonomik, infrastrukturë, tregti, industri dhe zhvillim rajonal e ka shqyrtuar projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Ftoj Ministri i Tregtisë dhe Industrisë zotin Hasani që të paraqesë dhe arsyetoj projektligjin. Zoti Hasani, e keni fjalën. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet. Fillimisht që kërkoj falje për vonesën, po ishte arsyeshme. Kam nderin që në emër të Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë si kryesues ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, me një buxhet prej 2.5 miliardë financiare. Qasin më të mirë të financa për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, qasin në tregjet për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ndërmarrësinë, kushtet më të favorshme për krijimin dhe rritjen e ndërmarrjeve. Qasja financiare, një nga objektivat kryesore të kosmës, është të ofrojë qasje më të madhe në financa për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në fazat të ndryshme të ciklit të zhvillimit të tyre, krijimi, zgjerimi ose transferimi i biznesit. Për të arritur këtë objektiv, Bashkimi Evropian mobilizon kredi dhe investime të kapitalit për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kosova ofron mbështetje për ndërmarrjet evropiane dhe në këtë rast edhe ato kosovare, që të përfitojnë nga tregu i bashkuar i Bashkimit Evropian dhe të përfitojnë sa më shumë nga mundësia që ofrojnë tregjet jashtë BE-s. Në këtë drejtim, Kosova financion rrjetin evropian të ndërmarrjeve, që është një rrjet i përbër nga mbi 600 zyre dhe mbi 50 shtete që ndihmojnë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të gjejnë partneritet për bizneset dhe teknologji, të kuptojnë legjislacionin e BE-s dhe të arrijnë qasjen e fondet e BE-s. Kosova mbështet implementimin e planit të veprimit për ndërmarrësinë 2020 përmes një game të gjerë aktivitetesh. Këtu përfshin shkëmbimin e mobilitetit, hulumtimit, shpërndarjen e praktikave më të mira dhe pilot projektet në fusha të tilla si arsimin mbi ndërmarrësi, mentorimin ose zhvillimi i shërbimeve udhëzuese dhe mbështetjen për ndërmarrësit e rinj dhe potencial, duke përfshirë ndërmarrësit e ri, gradë ndërmarrëse dhe ndërmarrësit e moshuar. Krijimi i kushteve më të favorshme për konkurrëshmërinë. Kosova mbështet veprimet që kanë për qëllim reduktimin e barrierës legjislative, administrative dhe procedurale për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kjo arrihet kryesisht përmes studimeve dhe analizave të politika dhe ligjeve të ndryshme, efektet e tyre mbi ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, duke përforcuar principin e aktit evropian për bizneset e vogla. Mendon nga e vogla fillimisht, gjatë përpilimit të politikave nacionale dhe regionale. Sipas Kushtetutës së Republikës Kosovës dhe sipas ligjit për marrëveshje ndërkombëtare, të gjithë marrëveshjet ndërkombëtare që kanë implikime financiare ratifikohen nga Kuvendi nëpërmjet ligjit të ratifikimit. Prandaj, ne besojmë dhe jemi plotësisht bindur që lidhja e kësaj marrëveshje do të rrisë qasjen në financa për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, qasjen e tregjet dhe inkurajimin e
finansisë dhe krijimin e kushteve më të favorshme për konkurrueshmëri dhe juftoj që ta miratoni këtë projekt ligj në këtë seancë plenare. Faleminderit. Ftoj kryetarin e Komisionit Funksional zonjën Sala Berisha Shala për arsyetimin e raportit të Komisionit me amendamentin e propozuar. Zonja Shala, keni fjalën. Faleminderit, nën kryetar, përshëndetje ministrit, nderuar kolegë dhe kolegë deputet dhe ju të pranishëm. Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal, bazë të nenit 60 dhe 69 të rregullores së Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me datë 26 qershor 2018, shqyrtoi projekt ligji numër 06 L080 për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian mbi pjesëmarrjen e Kosovës në programin e Unionit Konkurenca e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme 2014-2020 dhe vendosi që Kuvendit ja paraqes këtë rekomandim. Të miratohet projekt ligji numër 06 080 për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian mbi pjesëmarrjen e Kosovës në programin e Unionit Konkurenca e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme me të vetmin amendamentim si ne vijim. Në titullin e projekt ligjit, fjala konkurenca e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme 2014-2020 zëvendësohet me konkurenca e ndërmarrjeve dhe ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Dhe ky ndryshim vlen për tërë tekstin e projekt ligjit. Arsyetim, bazuar në nenin 60 dhe 69 të rregullores së Kuvendit, Komisioni në mbledhjen të rregullt me datën që u përmend më lart e ka miratu projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes dhe amandamenti i bërë në titull të projekt ligjit ka për qëllim të harmonizoj projekt ligjin me marrëveshjen, sepse projekt ligji duhet të jetë në përputhje me marrëveshjen, ku përmes vetë këtij projekt ligji ratifikohet marrëveshja. Në marrëveshje shënohet qartë konkurenca e ndërmarrjeve dhe ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme 2014-2020, ndërsa si në titull dhe në këtë projekt ligj është hequr fjala e ndërmarrjeve dhe ka mbetur vetëm fjalia konkurenca e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, që rezulton si jo e plot. Andaj, në pajtim me nenin 18 të Kushtetutës së Republikës Kosovës, nenin 10 të ligjit për marrëveshjet ndërkombëtare, si dhe nenin 60 të rregullores së Kuvendit, Komisioni i rekomandon Kuvendit që ta ratifikojë këtë marrëveshje ndërkombëtare me procedurë të veçantë me votat e 2 të tretave të të gjithë deputetëve. Faleminderit. Faleminderit, zonja Berisha. Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare. Në emër të grupit parlamentar të LDK-s, fjalën e ka zoti Zemaj. Faleminderit kryesues. Lejoni të potencoj që është jo serioze dhe pa pranueshme trajtimi i ligjeve të tilla, sidomos ato që kanë karakter ndërkombëtar. Na vjen mirë që ministri erdhi në mënyrë të ngutshme për të paraqitur para deputetëve të Kuvendit Kosovës programin e tij dhe obligimet e tij si ministër. Por është i vetmuar, nuk e ka as përkrahjen e pozitës dhe më së paku jemi obligativ neve opozita që këtë gjendje nuk po theksoj që t'ju ndihmojmë, por është një hapje syve se ku e keni fut Kuvendin e Kosovës dhe institucionet legjitime të vendit. Jeni ka i ktheni ne jo legjitimitet të plot. Kjo është shumë e qartë, po shihet, mund të fokusohen edhe në ulset e Kuvendit, edhe të deputetëve, pozitë dhe opozitë, dhe sinqerisht është shumë e papranueshme. Jo vetëm kjo e cila kërkon 2 të tretat, por ishte edhe ligji paraprak i dhomës së posaçme, i cili nuk i kishte votat e pozitës dhe po ashtu sigurisht edhe mendimin e ndonjë subjekti opozitar, por ne nuk do t'ju ndihmojmë këtë aspekt. Do t'ju tregojmë ju edhe qytetarëve të vendit që jeni mazhorancë minore. Dhe kjo po ndodh çdo ditë, po tentoni të kamufloni, është e pa drejtë, e pa sinqert dhe duhet jeni real para kësaj gjendje. Marrëveshja është e mirë, është e pranueshme edhe për grupin parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, por jo në këtë formë dhe jo në këtë mënyrë se si ju po i trajtoni si qeveri e koalicionit. Faleminderit, na po vazhdojmë seancën armend. Unë si kam kërkuj fajs pse s'rrin seancë. As muj me pru me zër, as ti s'munësh, me siguri. Fjalën e ka zoti Memli Krasniqi.
nderuar kryesues, më duket që ka mbet për herës kalume në emër të grupit fol zonja Sala Berisha Shala. Faleminderit nën kryetar. Sinqerisht mu vjen keq në rastet e tilla kur kemi të bëjmë, sidomos me marrëveshje ndërkombëtare nga të cilat përfitojnë qytetarët e Kosovës dhe vetë Kosova, të gjenë edhe kësi arsyetimesh të tilla opozita dhe mos me qenë në kuvend me miratu këto marrëveshje për çka kërkohen 2/3 të gjithë deputetëve. Raste tilla, momente tilla duhet t'i kalojnë gjitha ngjyrimet politike dhe të tjerët, domethënë ndërkombëtarët e Evropa nuk na sheh neve pozitë e opozit, por na sheh si të tërë si Kosovë. Prandaj duhet kemi kujdes dhe duhet jemi në nivelin e detyrave. Pa dashur me shfaqsu as mashorancën, po fojnë kemi të gjithë bashk. Tani në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, ne mbështesim këtë marrëveshje. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Frashër Krasniqi në emër të PSD-s apo Dardan, cili e keni? Shtype atë Sustën. Faleminderit kryesues. Në fakt, në këto rrethana me diskutu edhe për marrëveshjen ndërkombëtare më duket pak e çuditshme, po sido që të jetë në Komision për Zhvillim Ekonomik, ku jam edhe antar, i kam shpreh disa themi shqetësime, ose më mirë me thonë, i kam bërë ca pyetje, për të cilat besoj do të ishte para se ta votojmë marrëveshjen, kurdo që janë numrat për atë marrëveshje, është mirë që ministrit na i adresoj. Marrëveshja ka të bëjë me çësje në financim për ndërmarrjet e mesme dhe të vogla, dhe me sa e kam kuptuar ditë kur është bë prezantimi nga stafi juaj në komision, duhet formohet një lloj trupe e cila i klasifikon ato. Do të ishte mirë të na shpjegoni se përveç se e lidhin këtë marrëveshje, na shpjegoni se si bëhet përzgjedhja e ndërmarrjeve, kush e bën përzgjedhjen aty në ndërmarrjeve, në mënyrë që të kuptojmë edhe mekanizmat për shpërndarjen e këtyre mjeteve, të cilat mund vinë si pjesë e marrëveshjes kozme. Mendoj që instrumentet tilla janë të mirë se ardhura, janë tepër të rëndësishme e të domosdoshme, por instrumentet e tilla bëhen edhe të dobishme kur ekziston një mekanizëm i cili sigurohet që procesi i qasjes në fonde për ndërmarrjet në këtë republik është proces i cili është meritor dhe i cili nuk është, si me thonë, problematik. Dy gjëra që i kam adresu, ka qenë një definimi i ndërmarrjes të vogël dhe të mesme, dallon definimi i ndërmarrjes të vogël që e kemi ne në Kosovë prej ndërmarrjes të vogël që e kanë në Bashkimin Evropian. Në Kosovë ndërmarrjet e vogla definohen vetëm për numër të punëtorëve, në Bashkimin Evropian ndërmarrjet e vogla definohen edhe për nga qarkullimi vjetor, dhe normalisht që kjo e bën, si me thonë, të rëndësishme edhe mënyrën se si e ndërtoj mekanizmin për me adresu se kush ka qasje në financim. Dhe në fund fare, thash edhe atë në ripërsëris, pra ky mekanizëm si është i menduar, në mënyrë që të sigurohemi në pjesëmarrje meritore të ndërmarrjeve adekuate sipas marrëveshjes në këto fonde. Krejt në fund, i nderuari ministër, edhe në komision ju kisha lutur që temat të këtilla t'i adresoni si me thonë, me seriozitet dhe ju t'i adresoni si ministër, ndërsa marrëveshjet të tilla duhet jenë të sqaruara gjëre mirë edhe para se të votohen, sepse kanë implikime edhe procedurale, edhe financiare. Është mirë që secili prej nesh të kuptojmë çka po votojmë. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Nitaj në emër të grupit parlamentar të AK-s. Faleminderit nën kryetar i Kuvendit që opozita ka kohë që nuk po tregohet konstruktive në punën e Kuvendit të Kosovës. Kjo nuk ka asnjë dilemë. Dhe unë realisht edhe kuptoj, po nuk arrit ta kuptoj për shembull pse shumica parlamentare nuk është vetëdijshme për përgjegjësitë që i ka, edhe të jetë më e mobilizuar
në punën e saj në kuvend dhe në prezencën e saj në kuvend. Tani, nëse flasim për shembull se kush është më i mirë e kush është më i keq, nuk besoj që mbetet shumë hapësirë për të bërë krahasimet kësaj natyre. Po flasim për marrëveshjen e mbështesim dhe do ta votojmë në momentin që do të sigurohen votat për të. Kam një pyetje për kryetaren e komisionit, nuk e di nëse unë e kuptova drejt ose jo. Në amandamentin e propozuar e kanë ndryshuar amandamentin ekzistues me formulimin ndërmarrjeve të vogla dhe ndërmarrjeve të mesme. Nëse kjo që po them unë është sakt, unë besoj për shembull që kjo shtesa ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në kohën kur ekziston fjala ndërmarrjeve s'ka fare nevojë të ekzistojë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Bilal Sherifi ka fjallën. Kërsus. Edhe nisma gjithashtu mbështet marrëveshjen dhe nëse më lejoni do t'i kisha thënë edhe 2-3 fjalë rreth luftës që po bëhet për mes opozitës dhe pozitës saj për këtë numrave. Unë e kuptoj edhe mund t'jap drejt opozitës kur flet për ligjet zakonshme, pse mazhoranca si ka deputet të saj për të shtyr, por nuk mund të kërkosh nga asnjë mazhorancë që të ketë 80 deputet me çdo kusht, në mënyrë që të arrijë vetë ajo të kaloj ligjet apo marrëveshjet, ligjet të cilat kanë të bëjnë me marrëveshjet ndërkombëtare. Siç është kjo e sashme, sepse madje nuk është as e shëndetshme që mazhoranca të ketë 80 deputet, për faktin se pasaj e bëhet shumë arrogante, siç kemi pas rastin shumë qeveritë që kanë pas 2/3. Mendoj që nga opozita me të drejtë kërkohet që sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare të jetë këtu në mënyrë që ato të kalohen, sepse nuk përfiton vetëm mazhoranca, po përfiton në përgjithësi vendi dhe sidomos në këtë rast ekonomia e vendit. Sa më shumë që të shtyhet kjo marrëveshje, aq më e gjatë dhe më e vështirë do të bëhet rruga drejt qasjes në ato fonde. Kritika atyre qëndron sa i përket ligjeve të zakonshme, por jo sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare ku kërkohen 80 vota, sepse siç thash, rrallë herë ndodh, dhe do të kisha pas dëshirë që asnjëherë të mos ndodh që në Kosovë mazhoranca të ketë 80 plus mandate. Faleminderit. Po që dash. Nuk ka tjerë të paraqitur për diskutim. Zoti Ministre, dëshironi fjalën? Fjalën e ka Ministri Asani. Faleminderit deputet domthonjë të gjithë për komentet e tyre. Ne më herët deputet Sejdiu e tham pak e shpjegum ekspozin, po vlen theksohet se ne kemi për obligim që ti mundsojmë të thotë ndërmarrjeve tona. Me ratifikimin e kësaj marrëveshje ka mundësi të thotë për shkak se kjo na kushton kosto financiare, siç e përmend. Dikon afërsisht 450.000 euro kushton për 3 vite, dikon 150.000 për vit. Kështu që shteti apo institucionet nuk kanë më obligim ndërmarrjet që në farforme nuk kalojnë nëpërmjet institucioneve për të aplikuar në fondin e Bashkimit Evropian. Kjo realisht i mbetet dhe thotë i jepet mundësia që çdo ndërmarrje e Kosovës mund të aplikan. Natyrisht prioritetet për qasjen e këtyre fondeve na jep paraprakisht, na i dërgon pas ratifikimit kësaj marrëveshje Bashkimi Evropian se cilat janë fushat e interesit që ata do t'i mbështesin. Po shqetësimi jonë është që personalisht edhe imi se sa janë ndërmarrjet tona të përgatitura për aplikimin apo thithjen e këtyre fondeve, që ndoshta na pas ratifikimit duhet mendojmë që t'i ofrojmë konsulencë ndërmarrjeve tona që të jenë të përgatitur për t'i marrë këto fonde. Do thotë se ka shtete të rajonit që kanë aplikuar, janë antar të këtij fondit, kanë qasje, mirë po nuk kanë përfituar. Mungesa do ma onë projektër, sepse në Bashkimin Evropian për të apliku duhet një projekt i detajum, natyrisht që e tham edhe fushat që është në interes që të mbështeten. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ministër.
ne nuk kemi akoma kvorumin e duhur, po konsideroj që debati ka përfunduar për këtë momentin që të kemi numrin e mjaftueshëm të deputetëve në sallë dhe qesim për votim. Jo, s'mas teje s'ka kërkush, s'ka drejt. Jo, në qovë se e ke diçka, po të tregoj që s'është praktik me diskutu mrapa, masi që diskuton ministri. Kështu që Pika 6 e ranit të ditës është shqyrtimi i pari projekt ligjit numër 06L079 për eficiencë të energjisë. Komisioni funksional ka shqyrtuar projekt ligjin dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. S'ka kvorum as pika e 7 e 6. Pika 7 e ranit të ditës është shqyrtimi i pari projekt ligjit 06L082 për mbrojtjen e të dhënave personale. Komisioni funksional ka shqyrtuar projekt ligjit dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Kryeministri nuk është këtu, që është dashur me prezantu. Kjo pikë e ranit ditës hiqet për ranit ditës dhe e vendosim pas mbledhjes së kryesisë. Shqyrtimi pika 8 e ranit të ditës është shqyrtimi i pari projekt ligjit numër 06L065 për shqyrtimin e vërtetimin e pasurisë pa justifikueshme. Komisioni funksional për legjislacion dhe mandate imunitet dhe rregullorën e Kuvendit dhe mbikëqyrjen e agjencisë kundër korrupsionit e ka shqyrtuar projekt ligjit dhe Kuvendit i ka timin e tij. Ftoj përfaqësuesin e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje në cilësinë e propozuesit ta paraqesë dhe arsyetojë projekt ligjin. Lëvizja vetëvendosje sipas ka kërkon sa ka propozues. Nuk është as kryetarja Komisionit Funksional Zoni Agjiu. Edhe kjo pikë e ranit ditës hiqet për ranit ditës sot dhe shqyrtohet pastaj në kryesi edhe njëherë çështja e pikës në fjalë. Shqyrtimi i pari projekt ligjit numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05L-132 për automjete. Komisioni funksional për zhvillim ekonomik e ka shqyrtuar projekt ligjin dhe Kuvendi ka rekomanduar miratimin e tij. Ftoj deputetin Mërgim Lushtaku që në cilësinë e propozuesit ta paraqesë dhe arsyetojë projekt ligjin. Zoti Lushtaku e ki fjalën. Faleminderit shumë. Nderuar kryesues, të nderuar deputet dhe shumë të nderuar qytetarë. Shumë qytetarë me kanë ngritur një shqetësim të tyre lidhur me ligjin për automjete ose kryesisht me disa dispozitat e saj. Pas kësaj kam konsultuar ligjin në fjalë, por edhe jam konsultuar me zyrtar përgjegjës dhe ekspert në këtë ligj edhe të kësaj fushë. Duke krahasuar rregullimin kosovar dhe atë evropian të kësaj çështje, sigurisht që me ka shqetësuar dëmtimi që u bëhet qytetarëve dhe bizneseve. Në këtë ligj kemi disa shkelje dhe prandaj kam arsye të fortë që kombon një nismë ligjore për të bërë plotësim ndryshimin e ligjit. Konkretisht, ligji për automjete ka disa shqetësime lidhur me nenin 44, ligjin nenin 63 dhe nenin 89. Në nenin 44, paragrafi 2 thuhet se në Kosovë nuk mund të importohet veturat më të vjetra se 10 vite. Pas kësaj kom shqyrtuar dhe vendet e Evropës dhe SBA-s
kryesisht perëndime dhe kom pas se nuk kemi ndonjë ndalesë në vite, por kemi në aspektin e standardeve. Dhe në këtë drejtim kemi probleme mjaft të serioze, pasi që edhe kushtet ekonomike të familjeve kosovare i kanë shumë të vështirë që të kenë në dispozicion veturat e reja, dhe në këtë drejtim besoj që është domosdoshme që kjo dispozitë largohet. Gjithashtu në BE qarkullojnë edhe shumë vetura old-timer që quhen ose të koleksioneve të vjetra që qarkullojnë në BE dhe nuk kanë asnjë problem. Sigurisht që gjithmonë është në dispozicion ose në përkushtimin tonë që të kujdesemi ndaj ambientit, prandaj edhe kam menduar që në këtë dispozit të parashtrohet dispozita ku thuhet se nuk do të importohen veturat minimalisht me standardin Euro 4. Pastaj të neni 63, ku kemi gjithashtu një shkelje flagrante të drejtave të qytetarëve. Në këtë paragrafin shlajmërimi mjetet për shkak të ndërrimit të pronarit është i mundur vetëm nëse në të njëjtën kohë e regjistrojnë pronarin e ri në mjetet në evidencë. Dhe në 2, gjatë bartjes së pronësisë, pronari i ri e regjistrimit të mjetit në emër të tij në afatin kohor për 30 ditësh nga data e blerjes së mjetit. Sipas këtij nenit, për të bërë ndërrimin e pronësisë së automjetit, nëse nuk e ndron pronësinë deri në 30 ditë, duhet të bërë pronari i ri nga fillimi, ose me fjalë të tjera regjistrimi shkon hoç. Nëse nuk e ka bërë atë ndryshim në brenda 30 ditëve. Dhe pas saj vetëm sigurimi i bartë të pronësisë, ndërsa regjistrimi, kontrolli teknik dhe gjitha taksat duhet të paguaj nga fillimi. E kom shërtuar edhe gjithashtu edhe këtë çështje se si është rregulluar në SBA apo në vendet evropiane, edhe këtu ku bëhet ndërrimi i pronarit, gjitha mjetet dhe gjitha regjistrimet i bartën pronarit të ri, ose i kthehen gjitha të parët pronarit vjetër, por ato parë nuk mbesin të shteti. Dhe në këtë drejtim kam pas edhe shumë shqetësime të qytetarëve, të cilët më kanë thënë se kjo është plashkë, dhe realisht është plashkë ndaj qytetarëve, pasi që këto parët nuk shkojnë nuk i vazhdojnë me sigurimin e pronarit të ri, por as nuk i kthehen pronarit vjetër. Dhe këtë nene kom thënë që do të ndryshohet tërësisht që gjitha tatimet të taksat të bartën pronarit të ri, vetëm të paguhet taksa e ndërrimit të pronarit. Dhe neni 89, paragrafi 3, ka të bëjë me kontroll teknike. Kontroll teknike të mjeteve mund të bëhet vetëm brenda komunës ku ka vendbanim të pronarit të atij mjetit. Nëse brenda komunës nuk ka subjekt për kontroll teknik, atëherë kontrolli i bëhet brenda rajonit ku e ka vendbanimin pronari i mjetit. Kontrolli teknike nuk duhet të kufizohet brenda një komune, sepse nuk është duke kontrolluar personi, por është duke kontrolluar automjeti. Për kufizim, edhe pse në shikim të parë duket favorizuese për bizneset komunale, kjo bën ndesh me konkurrencën e lirë të tregut. Dhe në këtë drejtim kemi shumë dëmtime të qytetarëve dhe të bizneseve në përgjithësi. Kemi raste ku disa biznese kanë në selinë e tyre në një qytet si për shembull në Mitrovic, pastaj nëse ato automjetet të rënda të bizneseve siç janë kamionet janë duke punuar në Kaçanik, sigurisht që nëse ka lënë afati, ata do të kthejnë gjitha mjetet e tyre në vendbanimin ose selinë e tyre ku e kanë, dhe kjo është një kost e madhe për biznesmenët, por sigurisht edhe për qytetarët. Andaj edhe këtë pikë besoj që është mirë që të ndryshojmë dhe të jemi koherent me konkurrencën e lirë të tregut, dhe njëkohësisht dua të falenderoj edhe Komisionin për Zhvillim Ekonomik për mbështetjen e kësaj nisme ligjore. Besoj që edhe ju të nderuar deputet do të kemi mbështetjen e juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zonja Sala Berisha Shala, sekretare e Komisionit, e ka fjalën për arsëtimin e raportit të Komisionit. Faleminderit, nën kryetar, shëndetje ministër, kolegë dhe kolege deputet dhe ju të pranishëm. Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal, në bazë të nenit 56, paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, në mbledhjen e mbajtur me datë 26 qershor 2018, shqyrtoi në parim projektligji numër
06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05 fraksion L viz 132 për automjete, vendosi që Kuvendit t'i paraqet këtë rekomandim. Të miratohet në parim projekt ligji numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05 L132 për automjete. Me arsyetim, në bazë të nenit 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, Komisioni Funksional para shqyrtimit të parë të projekt ligjit në mbledhje plenare shqyrton në parim projekt ligjin. Komisioni pas shqyrtimit në parim të projekt ligjit numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05 L132 për automjete, vlerësoj se projekt ligji i plotëson kushtet e parapara në nenin 54 të rregullores së Kuvendit dhe i rekomandon Kuvendit për miratim në parim. Faleminderit. Faleminderit. Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare, zoti Memli Krasniqi në emër të grupit parlamentar të PDK-s. Faleminderit i nderuar kryesues. Nisma legislative për plotësim ndryshimin e ligjit për automjete, përkundër që i ka trajtu vetëm 3 nene, megjithatë e ka marrë vëmendjen e gjithë neve, po edhe të opinionit publik, dhe unë mendoj që propozimet janë shumë racionale dhe ne kemi mbështetur si grup, e veçanërisht 2 ndryshimet të cilat nënkuptojnë transferimin apo bartjen e validitetit periudhës së vlefshmërisë të regjistrimit të automjetit dhe taksave të tjera që mos t'i shkaktohet, domethënë shpenzime qytetarëve në momentin e transakcionit të shitblerjes së automjeteve dhe po ashtu të drejtës që qytetarët me pas mundësi me të realizojnë kontrollin teknik kudo në Kosovë dhe jo domosdoshmërisht lidhen me komunat e tyre. Ndërsa për sa i përket çështjes që ndërlidhet me limitin e moshës apo kohës së prodhimit, për sa i përket importit të veturave, nëse shumica e njerëzve që edhe kanë mbështet limitin e kësaj periudhën të kaluarën kanë pasur shqetësime që ndërlidhen me preokupime ambientale, unë besoj që propozimi që të standardizohet që asnjë prej veturave s'mund të jetë nën standardin Euro 4, megjithatë adreson në mënyrë të drejtë këtë shqetësim. Gjithsesi, ne besojmë që pas kalimit në parim dhe miratimin legjimtar të këtij projekt ligji, Komisioni Funksional për dhe komisionet e tjera do të thojnë fjalën e tyre, ndoshta mund të saktsojnë në mënyrë dhe më të mirë këto amandamente që i kemi para nesh, por besoj që në fund përfitimet do të jenë evidente për qytetarët e Kosovës pas miratimit final të ndryshimeve të propozuara. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Dardan Sejdiu e ka fjalën në emër të PSD-s. I nderuar kryesues, faleminderit për fjalën. Gjithsesi, si antar i komisionit për tregti industri, këtë nismë të deputetit Lushtaku e kemi procedu për seancë dhe 3 amandamentet që i ka propozu për neve, 2 janë amandamente që kanë kuptim dhe duhet të ecin përpara. Ajo e që është lidhur me kostën e transferimit të automjetit tek një palë tjetër, pra pas blerjes, dhe e dyta që ka të bëjë me kontrollin teknik. Për sa i përket vjetërsisë së veturës, unë mendoj që trajtimi duhet jetë jo vetëm për nga aspekti ambiental, por edhe për nga aspekti sigurisë. Në këtë drejtim, nëse më lejohet, unë do të tregoj ca statistika, ca numra që lidhen drejt për drejt me vjetërsinë e veturës dhe gjithashtu do të flas pak edhe me konceptin që ka të bëjë me emitimin e gazrave nga veturat që janë në standard caktuar dhe kapacitetin e kësaj republike me mirëmbajtje vjet për vjet e standardin Euro 4 pas importit të veturës për herë të parë. Sa për informat jujen, mesatarisht në Kosovë ndodhin 12 vrasje në vjet. Vrasje. Ndërsa nga aksidentet mesatarisht vdesin 160 persona në vjet.
dhe qindra tjerë janë me lëndime të rënda, me mira me të leta. Pra problemi i vdekjeve të dhunshme në Kosovë krye këput lidhet me aksidentet në trafik. Dikush mund të argumentoj që kjo nuk lidhet vetëm me vjetërsinë e veturave. Por për hir të diskutimit dhe për hir të korrekcisë edhe ndaj temës, unë kam bërë një hulumtim të vogël dhe e kam shiqu agjencionin EuronCap. EuronCap publikon vjet për vjet testet e veturave, në ato ishin ato që i bëjnë goditjet për me pa se si një vetur reagon në shpejtësi të caktuar. Dhe agjencioni EuronCap vitin e kaluar publikoi pas 20 vite testimesh ngritjen e kapacitetit të sigurisë së veturës në komunikacion. Një vetur e vitit 1997 dhe një vetur e vitit 2017 në kushtet të rrethanat e njëjta me shpejtësi prej 60 km/h në veturën e prodhuar të vitit 1997 ndodhin vdekjet, fataliteti. Në veturën e vitit 2017 nuk ndodh as lëndim. Pra kemi avancime teknologjike të jashtëzakonshme për 20 vjet e fundit dhe këto avancime teknologjike kanë ndodhur kryesisht në 10 vjeçarin e fundit. Pra me masat e sigurisë që janë marrë në këto. Një studim tjetër i rëndësishëm që ka ndodhur është bërë në Australi dhe ky studim në detaje ka analizuar gjitha aksidentet. Dhe i njëjti studim vjen në përfundim që nëse mrihet me ul mesatarja e vjetërsisë së veturës në komunikacion vetëm për një vit, pra nga 10 në 9, 1300 njerëz shpëtohen në 20 vitet e ardhshme. Pra, këtu kemi të bëjmë edhe me diskutimin e sigurisë. Jo vetëm me diskutimin e emitimeve të gazrave. Veturat më të vjetra se 10 vjet, apo mbajtja e mesatarës së veturës për 1 vjet më të re, shton një jetë njerëzish. Shpëton një jetë njerëzish. Frashëri do të flas pak për mënyrën se si mund të ruajmë këtë 10 vjeçar e me anë të politikave fiskale të sigurohemi që qytetarët të kenë çështje në vetura. Por mos të trajtojmë temën vetëm për nga aspekti ambiental. Tjetra, po dua të flas për emitimet dhe implementimin e një rregulli të tillë. Euro 4 gjithsesi se duhet jetë minimumi i veturave në qarkullim. Por kjo nënkupton që një filter që i thojnë DPF, që është filteri i cili ndal grimcat partikulare, këto noksin emitimin, pas një kohe të caktuar duhet më undru. Dhe këtu në Kosovë, këtu nuk ndrohen fare. Çfarë ndodh? Është që prishën dhe është që në kontrolle teknike nuk shiqohet fare se çfarë po ndodh me DPF-in. Mesatarja e veturave të importuara mbi 10 vite në kilometrat kaluar është mbi 150.000 kilometra që kalohen. Dhe ky filter duhet me undru në atë moment. Në momentin pra që importohet një vetur më e vjetër se 10 vjet, importohet me DPF ose të shkatruar ose me DPF i cili nuk është në gjendje të ndal emitimin e gazrave. Dhe ne nuk kemi kapacitete si Republik më u siguru që çdo vjet në kontroll teknike të fusim qytetarin të ndroj këtë filter. Kosto e këtij filterit do të rrit për shumë fish kostën e veturës për qytetarin. Sepse duhet më undru çdo vjet. Mënyrë që me marr vendime për këso lloj politika kryetar. Pra nuk është fare e thjesht të deputet nderuar me thonë veç pe hekim një kufizim e po e vendosim një standard. Mënyrë që me bo politikat sakta të kësaj natyre, duhemi me pas statistikat sakta. Çka ndodh nëse e heqim këtë kufizim 10 vjeçar dhe vendosim kufizimin vetëm Euro 4. Veturat Euro 4 prodhohen që nga viti 2005. Pra i bie që automatikisht mosha vjetërsisë veturave që lejohet mu importu o 5 vite më e vjetër. Unë ja u tregova statistikën vetëm për një vit që ka ndodh me aksidente, nëse rritet vjetërsia veturave. Tutje, veturat më të vjetrat në Ballkanin perëndimor, kështu që po i thon tash, është në Shqipëri, është 20 vjet. Në Kosovë është 19. Dhe logjika e gjërave është që të sigurohemi që me instrumente dhe kapacitete fiskale të ulim koston për qytetarin që të sjell veturë edhe të sigurt për te dhe fëmijët e tij,
hiç më larg se dje e keni pas një aksident I cili është shpërfaq në media dhe në anën tjetër të sigurohemi që e ruajmë ambientin duke pas masa që mund me zbatu një politikë caktuar. Nëse ne si kuvend vendosim me he kufizimin 10 vjeçar dhe me vendos standardin Euro 4 për 2 amandamente tjera të zotit Lushtaku jemi dakord. Por për këtë jam thellësisht I brengosur. Nëse vendosim me he këtë kufizim, atëherë duhemi me ngrit kapacitete që secilin veture cila qarkullon në Republikën e Kosovës ta testojmë për Euro 4. Dhe jo vetëm në import. E pra çdo vjet në kontroll teknike duhem me pas pajisje, mekanizëm që e kontrollon kontrollin teknik, se ju e dini si bëhet kontrolli teknik, bëhet me fotografi të veturës, dhe kjo temë për një interpelant sigurisht. Atëherë përfundojmë në ruajtjen e vjetërsisë së veturave, në ngritjen e potencialit për aksidente me fatalitet dhe në uljen apo në mos luftimin e ndotjes, ndonse e kemi votu këtu një rezolut, nëse e marrin mend, e cila lidhet saktësisht me temën e ndotjes së ajrit. Pra, të nderuar deputet, është tepër me rëndësi që për temat këtilla, sidomos kur ka të bëjë me siguri e ambient, aksidente me fatalitet dhe pato, të kemi sakt numrat, sakt analizën, para se të vlerësojmë se a të heqim një standard I cili unë besoj ka shpëtu shumë jetrat njerëzish në Kosovë, duke pas parasysh importin që e kemi bo me 10 vjetë. Në anën tjetër, nëse duam që qytetarët tonë të kenë qasje në vetura me kostot përballueshme, atëherë duhet I mendojmë politikat që lidhen me zhdoganime, lidhen me kostot të importit të veturës së re, apo dhe veturave që janë deri në 10 vjet vjetra. Por asesi të ecim tutje duke mendu heqjen e kësaj mesatare dhe ngritjen e potencialit për import të veturave më të vjetra se 10 vite. Qëndrimi I Partisë Socialdemokrate sa I përket kësaj teme është jemi në përkrahje të 2 amendamenteve, para që ka të bëjë me kontrolle teknike dhe dyta që ka të bëjë me kostën për bartjen e pronësisë të veturës, por jemi kundër amendamentit I cili e heq vjetërsinë e veturës mbi 10 vjet dhe e vendos në Euro 4. Ju faleminderes. Faleminderit, zoti Maremnita e ka fjalën. Faleminderit nën kryetar, të nderuar koleg deputet, nuk ka asnjë dyshim se nisma për ndryshimet në këtë ligj është një nismë e jashtëzakonshme, shumë e domosdoshme e nevojshme. Ka shumë mangësi të cilat duhet korrigjohen. Mirë po edhe ne I kemi rezervat tona për sa I përket vjetërsisë së automjeteve, e që është amandamenti I tretë nga propozuesi. Besojmë për shembull që nuk duhet krijojmë një mekanizëm, një hapësirë, një instrument për importin e bërllogut që vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian moti e kanë hequr nga tregu I tyre në mënyrë që ta shndrojmë Kosovën në një farë lloj strehe apo varreze të automjeteve me të cilat kompanitë ndryshme ka kohë që bëjnë biznes në Kosovë dhe sigurisht duke rrezikuar edhe jetën e qytetarëve. Edhe në sqarimin ose në propozimin e zotit Lushtaku, me aq sa unë arrita të evidencoj ka ose pati shumë paqartësi, sigurisht se në lexim të parë do ta mbështesim, por do të jemi shumë të fokusuar, të interesuar dhe të përfshirë në përpilimin e sakt të amendamenteve dhe ndryshimeve që janë të domosdoshme, posaçërisht në trajtimin e amendamentit 3, në mënyrë që të mos shndrohet thash në një farë lloj leve që ta bartim bërllogun e nxjerr jashtë përdorimit nga vendet e zhvilluara në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit zoti Sherifi. Faleminderit zoti kryesues. Në parim ne edhe në komision I kemi dhënë mbështetje amendamenteve të deputetit Lushtaku, sidomos këtyre 2 amendamenteve që kanë të bëjnë me kontrollin teknik dhe bartjen e kostës, ndërsa po ashtu
edhe në komision sa i përket vjetërsisë së veturës kemi pas një debat për të cilin në parim unë mendoj që deputeti Lushtaku ka të drejtë. Në parim. Mirë po atë që ja kam thonë në komision, po ja thamë edhe në seancë. Si deputet mazhorancës kemi për detyrë që të koordinohemi kur bëjmë propozime, amendamente në funksion të ndryshimit në një ligjit, të konsultohemi spaku me ministrinë përkatëse. Dhe nëse jo me të gjitha ministrit, spaku me 2 ministri që ka të bëjnë me temën, si që është ajo e transportit dhe Ministria Ambientit. Në mënyrë që të vim të harmonizuar. Unë i di që është e pa drejt, ashtu si edhe argumentoj zoti Lushtaku atëherë në komision, që qytetarët të kufizohen për nga mosha veturës vjetërsia nëse ai i plotëson standardet Euro 4, siç edhe elaboroi kolegu Sediu mjaft mirë. Ne këtu kemi krijuar në Kosovë një traditë që në mungesë të kapaciteteve administrative pastaj bëjmë kufizime në blok për gjithçka. Për shembull, me që nuk arrim të mbledhim taksën për radio-televizionin e Kosovës, ne e kushtojmë me pagesën e rrymës. Pra, e shtim qytetarin me pagu aty ku e zon. Mungesë të ngritjes kapaciteteve administrative. Tash, nëse argumenti i deputetit qëndron në atë se po i vot padrejtësi duke ja mohu një të drejtë qytetar që të sjell një veturë e cila i përmbush standardet Euro 4, Euro 5 kështu me radhë, në mungesë të kapaciteteve administrative, zgjidhja nuk mund të jetë, sa i përket këtij amendamenti që me që s'ka kapacitet, hajde tash ta lejojmë. Pra, asnjëra nuk përjashton njëra tjetrën. Mendoj që në të dyja duhet punohet paralelisht. Në parim, kjo çështje duhet të mbështetet, por në konsultim me qeverinë, me ministrit përkatëse, kur në çfarë periudhe kohore do të mund të bëhej ky ndryshim, kur qeveria, përkatësisht ministrit përkatëse, do të mund të krijonin siguri se veturat Euro 4 në letër vërtet edhe në rrugë do të jenë Euro 4. Pra, do të kenë ato filtera vazhdimisht efikas për të kryer funksionin e tyre, apo nuk do të kenë. Për këtë pastaj hyn në punë edhe do duhet të kontrollohen qendrat e kontrollit teknik. A e bëjnë si duhet atë kontroll teknik apo nuk e bëjnë? Nëse nuk e bëjnë, duhet ngritë njëherë spari kapacitetet që të sigurohemi se ato vetura jo vetëm që janë funksionale, nuk janë jo vetëm janë funksionale vetëm kur të hynë në Kosovë, por vazhdojnë të qëndrojnë funksionale edhe të jenë Euro 4 edhe kur të jenë në rrugë mas 6 muajve pas një viti kështu me radhë. Mendoj që kjo çështje, sidomos që u përmend edhe në aspektin e sigurisë, po duhet gjithsesi në analizën e ministrisë, së bashku me deputetin, së bashku edhe me komisionin, të analizohet edhe ky këndvështrim, edhe të shihet që në këtë fazë spaku të mbështeten këto 2 amendamente dhe të bëhet ndryshimi në këto 2 nene i ligjit, sepse këtu vërtet është totalisht e pakuptimt e njëra që para që i paguan vlerësi i parë të mos bartën tek tjetri, edhe të mos mund ta kontrolloj edhe në komuna tjera, të bëj kontrollin teknik, por gjithsesi të jetë i detyruar në komunën e tij. Pra këtu vret në mënyrë të menjëhershme do të mund të lehtësohet ta quaj ashtu jeta e qytetarëve të cilët kanë nevojë për këtë shërbime administrative. Ndërsa çështja e vjetërsisë le të mbetet, mos ta bëjmë në një anshëm, por le të bëhet në koordinim me ministrit përkatëse, kur ata do të mund të zotoheshin se do të fillojnë punën në ngritjen e kapaciteteve administrative, edhe në çfarë periudhë do të mund ta merrnim në konsiderat ndryshimin edhe të këtij amendamenti, duke pas parasysh pra edhe ambientin, edhe siç e elaboroi në mënyrë jashtë zakonisht të mirë kolegu Sediu, edhe në rrafshin e sigurisë. Pra në këtë fazë do të mbështesim në tërësi ligjin, në lexim dytë shpresojmë që së bashku me deputetët në ministri do të arrijmë që t'i ndajmë këto 3 amendamente. Njëra siguria dhe ambienti që ka të bëjë me nenin për vjetërsinë të ndahet veç, dhe këto 2 të procedohen me njëherë,
por në fazë çështja e vjetërsisë të mbetet për një fazë më vëndshme dhe të ecim përpara. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Froshe Krasniqi ka fjalën. Nderuar deputet, qytetarët ky kufizim, atëherë mendoj që tema thelbësore nuk është kufizimi kohor i vjetërsisë një makine. Për mua tema e cila i prek realisht qytetarët është politikat fiskale në lidhje me importin e makinave. Kosova ka politika fiskale të tilla, të cilat importin e makinave, qofshin ato normalisht pavarësisht vjetërsisë tyre, e bojnë shumë të shtrejt. Unë konsideroj që edhe nëse e heqim këtë kufizim kohor, nuk është se po ja lehtësojmë jetën qytetarit ose po ja bojmë çmimin më të lirë për blerjen e një veture, ndërkohë që po krijon probleme të tjera shtesë si ato të ambientit dhe të sigurisë. Prandaj për mendimin tim, nëse si piknisje do ta kishim interesin e qytetarëve karshi blerjes ose importit makinave, do duhet të ndërmerrim një nismë legjislative për uljen e aksizës ose pagesave tjera që lidhen me zhdoganimin dhe importimin e makinave nga jashtë. Dhe po e them këtë për shkak se Kosova momentalisht ka politika të tilla fiskale sa i përket importit makinave që do të mund të ishin të justifikueshme nëse si shtet ne do të prodhonim makina. Dhe për hir të mbrojtjes së prodhimit vendor, atëherë do t'i rrisnim aksizat dhe domethënë taksa doganore kështu me radhë në mënyrë që t'i japim përparësi prodhimit vendor dhe jo importit të makinave. Mirë, po na e dim që jemi shumë larg prodhimit makinave dhe nuk kemi prodhim vendor për këtë çështje, kështu që për mendimin tim, politika tona fiskale në raport me importimin e makinave janë komplet të pa justifikueshme dhe të pa arsyeshme. Dhe besoj që si piknisje kanë thjesht mbushjen e buxhetit Kosovës me para, për shkak se nuk ka burimi kryesor i buxhetit Kosovës, na e dim që janë doganat. Kjo është problem dhe këtë problem për shembull vendet e rajonit e kanë trajtuar ndryshe. Na e kemi edhe Shqipërinë, e kemi edhe Malin e Zi, besoj që edhe vende tjera, po për këto dyja kam më shumë informacion, të cilat e kanë pagesën si me thonë 4 ose 5 herë më të ulët për zhdoganim të veturës ose për import, domethënë aksizat e këto i kanë 4-5 herë më të ulta se sa që i ka Kosova. Prandaj unë konsideroj që miratimi i një ligji të tillë nuk do të kishte efekt nuk do të kishte ndaj fare efekti të rëndësishëm në jetën e qytetarit, në kuptimin e asaj se me çfarë çmimi ta zë me blen një makinë. Sot pothuajse njëjtë është sikur nëse e blen një makinë të vitit 2008, 2007, 2006, sikurse nëse e bleni makinë më të re, sa i përket zhdoganimit dhe importimit saj, qytetarët e Republikës Kosovës do të paguajnë njësoj. Prandaj konsideroj që nuk ka ndonjë efekt kjo politik dhe do të mund të përmirësojë kjo çështje shumë më mirë nëse bëjmë një nismë legjislative për ndrimin e politikave fiskale karshi importimit të veturave. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Reshitaj si përfaqësuese e qeverisë që të paraqes qëndrimin e qeverisë. Ne mbaj la u miratua në shkurt 2018-ës. Luta e Kuvendit që ju e keni miratuar para 5 muajve kërkon nga qeveria të kontrolloj cilësinë e gazrave që emitohen nga automjetet. Ndërsa ju sot para vetës keni një projekt ligj me ndryshimin dhe plotësimin e ligjit të automjeteve që rrezikon implementimin e kësaj rezolute.
nga se ky projekt ligj parashel lejimin e importimit veturave më të vjetra se 10 vite. Të nderuar deputet, ju pyes juve që votuat rezolutën e shkurtit, se si është e mundur të reduktohet ndotja nga lirimi i gazrave të automjeteve, kur më anë të këtij projekt ligji parashihet lejimi i importimit të veturave të vjetra që shumica nuk i plotësojnë standardet minimale të kërkuara nga Bashkimi Evropian. Si Ministri, jemi duke bërë një vlerësim gjithëpërfshirës të cilësisë së ajrit në bashkëpunim me Agjencionin Japonez për bashkëpunim ndërkombëtar dhe sipas të gjitha parashikimeve, veturat e vjetura ndikojnë në mënyrë substanciale në ndotjen e ajrit. Andaj, sot është në dorën tuaj, deputet të nderuar, të ndalni apo të rrisni nivelin e ndotjes së ajrit, të rrezikoni apo të mbroni jetrat e qytetarëve tanë në komunikacion. Pasi veturat e vjetra janë më të pasigurta dhe si pasojë e mungesës së sigurisë mund të shtohen aksidentet në komunikacion. Me heqjen e kufizimit të vjetërsisë, siç e sheh projekt ligji, ne rrezikojmë importimin e veturave që nuk janë në përputhshmëri me standardet minimale të Bashkimit Evropian, konkretisht jo të pajisura me katalizator të standardit Euro 4. Për faktin që sektori i automjeteve është një ndër burimet e ndotjes së ajrit, veçanërisht në Kosovë, ku qarkullon një numër i madh i automjeteve të vjetra, kërkojmë nga Kuvendi i Kosovës që në fazën e amandamentimit të ligjit për automjete të merren parasysh edhe çështjet mjedisore. Të rishikohet vendimi për importimin e automjeteve, të implementohen dispozitat e udhëzimit administrativ 08/2016 për normat e lejuara të shkarkimeve në ajër nga burimet e lëvizshme të ndotjes. Ky udhëzim administrativ i lëshuar nga qeveria pas kërkesës së Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor rregullon në mënyrë të detajuar normat e lejuara të shkarkimeve në ajër nga automjetet. Ne mendojmë se lejimi i importimit të veturave të vjetra dhe pa standard minimal të Bashkimit Evropian do të bëjë të pamundur zbatimin e udhëzimit administrativ të nxjerrë nga qeveria dhe është në kundërshtim me rezolutën e Kuvendit të miratuar në shkurt nga ana juaj. Krejt në fund, dëshiroj të bëj të qartë një gjë. Ne nuk jemi kundër importimit të automjeteve më të vjetra se 10 vite dhe privimit të qytetarëve tanë nga e drejtja për të importuar një automet më të vjetër se 10 vite. Mirpo, jemi për respektimin e normave minimale të Komisionit Evropian në fushën e ajrit, që nënkupton që çdo automjet në qarkullim dhe që importohet duhet të plotësojë të paktën normën minimale të Bashkimit Evropian, që së paku të posedojë katalizatorin Euro 4. Gjithashtu ky ligj duhet të rregullojë kontrollin teknik të automjeteve në qarkullim në Republikën e Kosovës, e që nuk janë më pak se 350.000 automjete, shumica të cilave nuk i plotësojnë këto standarde. Të nderuar deputet, sot jeni para një vendimi të lejoni importimin e veturave të vjetra që do të kontribonte në të hyrat nga importi, por që do të ndikonte negativisht në mjedis në përgjithësi dhe në shëndetin e qytetarëve në veçanti. Zgjidhja është e juaja, ju falemnderit. Zoti Shoku Milajm Zeka ka fjalën. Falemnderit Shoku Xhavit. Shumë falemnderit. Unë shkurt do më mëson veç arsyeja pse morra fjalën është kjo. Me ditë qytetarët e Kosovës se ligji i propozuar sot nga Ministri i Drejtësisë, Zoti Abelar Tahiri, nuk kaloi vetëm për shkak të fajit Partisë Demokratike të Kosovës. 3 deputet s'keni qenë në sallë kur u votu. 58 vota kënë, po shkonin e për të pa me asdiu në kaponganit e poshtë e përpjet, kështu që kërkoni falje qytetarëve e nuk keni nevoj as me shit hipokrizi, as me i kritiku opozitën. Qonë atje, thoni na falni se për fajnë tonë s'ka lëj ligji. Na nuk jemi këtu si pozit me lutë opozitën, me na ja aprovu ligjet, as me na animu. Opozita ka vesh një detyrë me mujtë sa ma shpejt, jo me na rëzu, po me na gjunë lagam. Kështu që në qoftë se ne nuk jemi serios si pozit për ligjet tona, me ardhë me rregull në seanca, mos e kritikoni opozitën. Kjo e para. E dyta, Dardonis seanca këtu ai foli edhe ministresha për katalizator, me mujt me na bo edhe na i katalizator trunit.
Kështu që me na filtru ka pak edhe trunin e zhbo mirë, se i kena në Kosovë 1500 deponi ilegale ministresh. E treta, propozim për ligjin konkret që u propozu, që kam për zotin Lushtaku e që falenderoj shumë për këtë iniciativë, me sa unë e di në Skandinavi bëhet regjistrimi i makinave njëherë në 2 vjetë. Kështu që verifikon e mirë, do ishte mirë që qytetarëve të Kosovës më heq kjo barë që çdo vit i regjistrojnë makinat edhe është një kosto tepër e lartë. Unë kam një farë kerri xhangall që ato, po kur pi paguj tana gjonat që po mi kërkojnë, po shkon deri 400-500 euro. I shko mirë me fut një klauzol që ato që njëherë në 2 vjetë mu bo regjistrimi kerrëve, jo sigurimi, po regjistrimi i makinave. Kaq, faleminderit. Me lajm kontrolli teknik për makinat e reja bëhet një në 2-3 vjetë, po regjistrimi çdo vjet bëhet gjithmonë. Fjallë, unë që ashtu e di, regu. Pas këtë një, zonja Haxhiu e ka fjallën. Gabimisht atë, zonjës Haxhiu, mikrofonin. Prej 2 minuta. Onën kryetar, përmend emrin Teuta Haxhiu. Prandaj se ajo zonja Haxhiu që ishte e zonën Mazdite e morën qafë dhe grupin sepse e kritikun, e shkoj. Prandaj përmend emrin çdo herë. A mundem tash me vazhdu edhe pse jam me kartel të kolegut Kuqi. Duke mos qenë shumë në e mishnume, do me thonë, në këtë pjesë të këtij ligji, unë po ngris një shqetësim që vjen prej qytetarëve, nga se kisha dashur me, nuk e di se cili prej ligjeve rregullon, por me që po e diskutojmë ligjin e propozuar nga kolegu Lushtaku për automjetet, një shqetësim i qytetarëve që vazhdimisht mu ka adresu, është që nëse qytetarët sjellin nga një shtet i Evropës një vetur, edhe pse është brenda 10 vjeçit, problemi kryesor është që në dogana, nëse ata nuk e prezantojnë çmimin se sa e kanë marrë atje, apo mund kushtimisht thëmë t'i mashtrojnë që është dhurat, shkojnë sipas një katalogut në doganë. Në të kundërtën, nëse sinqeriteti i qytetarëve vjen dhe ata prezantojnë veturën sa e kanë marrë atje, atëherë po jap një rast konkret, një Golf i sjellur i blem në fakt prej 4.000 euro atje, ka kushtu 2.700 euro dogan, i vitit 2002. Në me thonë, kjo është një mashtrim që të regon edhe njëherë që nuk duhet me qenë të sinqert, por duhet çdo herë me qenë njerëz që duhet me manipulu për me ardhë në vend, pra me dokumentet që rregullohen prej ligjeve të caktuara. Pra edhe një herë, në këtë rast, siç është thonë një katalog në dogana, pra duhet me rregulluar edhe këtë aspekt. Nëse vetura është e vitit që është e parapartë, azom 2002 apo 2003, do duhet vlerësohet ashtu siç është e parapartë në katalog, e jo të vlerësohet 2 fish apo 100%, pra në vlerën më tepër se sa vetë vlerësimi që ju ka bë. Pra unë konsideroj që ky vërtet është një mashtrim dhe ish dashur me qenë e rregulluar, nuk e di, thash edhe në fillim, a e rregullon ky ligj apo ligjet e tjera. Në këtë aspekt, nëse ka mundësi që brenda këtij ligji, është mirë pra edhe këtë aspekt të shihet mundësia për me e rregullu. Faleminderit. Zoti Reqica ka fjalën. Faleminderit zoti nënkryetar. Kërkova fjalën më herët për të sqaruar një situatë, jo për të replikuar. Spari, do ta kemi parasysh që vërtet është dëshmuar që jemi të padisiplinuar dhe nuk jemi të rregullt.
edhe deputetët edhe qeveria, edhe ata që po e udhëheqin seancën. Në anën tjetër, do duhej këta që jemi spaku, vërtet jemi korrekt, edhe të jemi të saktë edhe të jemi të përgjithshëm. Në ligjin cilin e përmendi zoti Zeka i më herët, vërtet kanë munguar vetëm 7 deputet të PDK-s. Dhe nuk është e rëndësishme sa kanë munguar deputet PDK-s, po kanë munguar një pjesë e madhe e deputetëve si tërsi. Prandaj do të ishte mirë që jemi tash ka fundi i këtij muaji ku Kuvendit duhet ta përmbyll sesionin pranveror të punimeve, do duhet bile spaku ka fundi se po e vreni edhe në sport dikur ka fundi edhe lojtarët vetë pak mobilizohen më shumë për të realizuar ato që është interesi atyre që i shikojnë dhe që realisht janë të përgjithshëm për punën dhe angazhimin e tyre. Faleminderit. Faleminderit, zoti Haradina e ka fjalën. Replik Milaimja? Mirë. Veç deshta me falenderu zotin Recica që e konfirmoj atë që e thash. Jo e konfirmoj, tha, pret, ka dalë, ka në që falë, te une me Recicën e kam, së ta përmeni ty emnin, e konfirmoj se ju keni mungu sot edhe deputet tjerë, deputet e nismes kanë qenë gjithë në salë, tash s'po foli une me emra mbi emra, e vërtet është që edhe qoqa i gjithë mungon, jarrin atje jashtë nuk vjen me votu, ty pi cigare, edhe që qështu, ta përmena emnin ta shë repliko, po e vërtet është se kini mungu dhe s'kini qenë salë dhe në vje keq që s'ka loj ligji, kur gja për të keqe se pota, veç këshil, që se pota për keq, a pet mungon, s'ka problem. Falenderit. Zoti Recica ka fjallën për kundër replik. Inderuar zoti Milaim Zeka, ju that, as 3 deputet të PDK-s nuk kanë qenë në votim. Dëgjom, as 3 deputet. Kjo u tha, nëse don me demantu veten, urno. Po nuk është e vërtet. Këtë është. Dhe kjo nuk është hera e parë që unë po e them një realitet që i peshojnë gjithë. Nuk jam strus me fut kokën zallë, po them ato çfarë po shifet. Po megjithatë nuk është mirë me tepru me shku për të asaj që është reale dhe që është e dukshme. Kaq. Zoti Qoqaj replikë se edhe mos reagoni për emna, pëse për mena. Faleminderit zotin kryetar, sa për sqarim, nëse dikush nuk pindohon jam unë që s'pi dohon këtë kuvend Kosovës si deputet. Po nëse dikush s'pin hiç bash. Edhe që e ka mërzi me dhejt me dohan gji dhe me tym dohanit, jam unë. Tjetra, Milaimi e ka mirë si ka 3 deputetet dhe kur do një mledhë, po na që jemi 25, 30, ku mi mledhë Milaim? Ju 3 keni, kallaj, keni vish me emra me thirë, kështu dalin e mledhë kallaj. Milaimi e ka fjallën për replikë, se Milaimi të ka... E para, zoti Recica, nuk thash as 3 deputet, thash na kanë mungu 3 deputet se 58 kemi votu. Thash kanë mungu 3 deputet. Njeri prej atyre që keni mungu ke qenë te me 2 vetë djaltaz. E dyta, na nuk jena 3 zoti Qoqaj, po jemi 6. E kur dush edhe ne 6-ve, ta bim atë mocionin apet edhe ju rëgjojna. Kur dush, sa kur varë probleme. Ko kërshpinës ju qesëm. Si për hajrë, si për shërë, për hunve ju dalim. Zoti Qoqaj, kundër repliko. Faleminderit. Edhe njerë se po bjen më morë me Milaimin shumë, po pasi e kemi kolegë të ka mos shumë, Milaim, kur për të kyja së tut për zgjedhje, jo sot sonte mundëm në ora 8 më shku në zgjedhje. Jo mas një jave, mas një muje, mas 6 muje. Pi mas një ore kur dush veç e thirrëm kryetarin e njoftuan partisë edhe i hapëm zgjedhjet. Unë po më duket edhe ti edhe Milaimi po folni, po konsultu në parti. Kështu që keni parasysh që ka një farë strukturët partisë, ka regullar tjera, mos i jep një vetës drejt me full edhe për zgjedhje edhe për parti si individ.
Kemi, jo këta kanë fatë mirë, na kem kadrin, kem kryesin, ka dalë ta. A për degat, mirë. Se desha me thonë diska dhe, apo dhe me marë fjallë, po jo për replik, diskutim. Pas ki drejt në replik. Hajde zote Reqica, masi pas kem tonë të kem krejtë si në vëtë kështë. Fjallën e ka zote Reqica. Jo që si dhojnë, po gëzohet opozita, thonë ja që është po polemizojnë opozita në mjetë vete. Unë e porosita kërkova në vërtet që të nxirret votimi për ligjin fjalë që e diskutuam gjertasht. Dhe nëse del që unë nuk kam votuar, i kërkoj falje zotit Zeka. Po tuke e njohur Zekën që është shumë korrekt këtë aspekt, besoj që të kërkon falje kur të merret vesh që unë kam votuar dhe kam votuar për atij ligji. Dhe kam qenë këtu. Ju keni drejt me pa listën e votimeve, është publike, nuk është në sekret. Veç diçka me qenë se kështu, ju e dini që kryetari, respektivisht kryesia, ka marrë një vendim që kur ka seancë me votime, nuk duhet me dalë jashtë vendit, ose duhet me spostu seancën. I kemi disa deputet që janë jashtë vendit, disa që kanë me shku nesër, edhe po ju them që nuk është mirë që nesër me vazhdu seancën pa deputet në sot. Është mirë, vërtet edhe njëherë, po përsëris, që të bisedoni, që detyra jonë është këtu, jo dikun tjetër, po kur ka nevoj, kur është domosdoshmëri, muj me regullu, me pas postimin e seanca, me regullu afatet edhe kohën kur është domosdoshme me dalë jashtë Kosovës. Zoti Daut Haradina e ka kërku fjallë, ajo, atëherë zoti Bekem Haxhiu. Falenderit i ndëruar nënkryetar, ndëruar ministra, ndëruar kolegë deputet, për para se të futëm në çështje, unë përmendoj që mungesa sot e opozitës në diskutimet për ligjet, cilat nuk janë edhe s'do të jenë vetëm në shërbim të partisë pushtet apo të partive në pushtet, por do të janë ligje për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Edhe zoti Zeka po mënullat atë vakum të opozitës me plësu me gjitha gjujtje të vogla mes brenda koalicionit qeveritar, që mënoj që veç pak jepin një nxjerrim diskutime në parlament, por që nuk ka me pas naj far efekte përveç një shprehjes dëshirës apo individualet të zotit Zeka, cilën e respektojmë gjithë për shkak që nga njerë din me inzit këto debate, po që nuk kanë në i far efekti përmbajtësor, ose që nuk ka me prodhu në i far efekti tutje. Të kthehemi ligjit për cilin po diskutojmë, duke njohur edhe lezuar marrëveshjen e Kosovës apo pranimin e Kosovës në MSA, obligimet cilat dalin të Republikës Kosovës nga MSA-ja, mënyrën e regjistrimit, doganimit apo të zhdoganimit të automjeteve, ky ligj apo ky propozim ligji bashkë nuk përkon me atë. Unë kam prit që ne si deputet të trajtojmë çështjen e regjistrimit apo që Ministria e Financave bashkë me doganat të rregullojnë një çështje e cila prej se është miratu ligji për invalid dhe familjet dëshmorëve, nuk po arrijet të implementohet si duhet ajo lehtësi cilën ja kemi jap familjeve dëshmorëve apo invalidëve për regjistrimin e automjet apo lirimin e tyre nga doganat, e cilët nëse mas 5 vjetë duhet me ndru automjetin, atëherë
ajo për cilën në liruar 5 vite me parë duhet ta paguajnë sërish. Edhe duhet ta paguajnë në vlerën cilën është vlerësuar 5 vite me parë automjeti tyre. Dhe ju e dini që kur ligjin fjalë ka kaluar në parlament dhe ka në fuqi, ka qenë një periudhë kohore ku numri i automjeteve të sjellura nga vendi ka qenë enorm, deri në kohën kur është leju futja atyre do të thotë automjete më të vjetra se 10 vjet. Edhe unë mendoj që aq shumë automjete janë futur në Kosovë në atë periudhë kohore, saqë edhe për disa vite nuk ka më nevojë të lejohet një gjë e tillë. Kërkesa më shumë mund të ketë impakt biznesi se sa impakt për qytetarin. Automjetet nuk e rregullojnë çështjen sociale, janë mjete transporti. Dhe unë mendoj që nëse mendohet me ndihmë kategorive sociale, atëherë mund të diskutojmë për lirimin e çmimeve apo ofrimin mbështetjes tyre të kategorive sociale që të mbuluhet pagesa transportit tyne me automjetet e transportit publik. Por se të ndihmojmë kategorive sociale apo na me kategorive sociale me kërku, me bë një ndryshim tillë që me fut automjete të cilat nuk i plotësojnë standardet e në veçanti janë kundërshtim edhe me kriteret brenda me sas, mendoj që ky parlament nuk duhet me votu një projekt ligj tillë, edhe nuk e mbështet përveç asaj që Euro 4 është standard i cili do duhet plotësoj nga gjithë institucionet tona, por edhe ka mundësi që qytete apo kuvende komunale që për qarkullimin qytetet e tyre të për shkak të rrugës ambientit vendosin edhe kritere tjera. Ta zonë ju dini që në disa qendra të qyteteve evropiane kanë kriter që për të futur në qendër duhet të ketë automjetet paktën Euro 5 ose Euro 6, varësisht prej nivelet cilën e vendos vetë ose sa i kushton rëndësi vetë qyteti rrugës e ambientit. E mbështes plotësisht diskutimin e ministrit që në vërtet ishte në frymën e asaj që ne kemi diskutuar këtu në kuvend, kur ambienti në vetë kryeqytetin ishte jashtë çdo norme të lejueshme dhe ne në Prishtinë kishim ndotjen më të madhe të ambientit nga qytetet botërore dhe nëse ato masa i kemi votuar në kuvend, atëherë edhe ne duhet të mbrojmë si deputet. Faleminderit. Faleminderit. I fundit është propozuesi zoti Lushtaku. Spari ju falenderoj gjithëve për kontributin në debat për këtë projekt legje dhe për këtë nismë ligjore. Gjithashtu i falenderoj gjithë ata deputet që e kanë mbështetur këtë nismë ligjore, mesin e tyre Nezir Qocaj, Ganimete Musliu, Sala Shala Berisha, Evgjenia, Luljeta e të tjerët, Andini e të tjerët. Sa i përket çështjes të ngritura, këtu kishin çështje të dy rrafshëve që e kam vlerësuar që kanë prek, është çështja e sigurisë dhe çështja e ambientit. Dardon e përmendi, fatkeqësisht nuk është këtu, do të thënë se diu, e falenderoj që e kam mbështet pika tjera ose në tjera, por të çështja e importimit të veturave me të vjetra se 10 vjet, u thon nga Dardonën po edhe nga shumë deputet se do të rrezikon ambientin dhe përmendën jo në raste dhe përmendën edhe çështjen e aksidentit fatal fatkeqësisht të një familje që ka humbur jetë, të cilës së shpej ngushëllime. Por me sa di vetura e atij personit, atyve familjarëve ka qenë veturë më e re dhe faktori nuk ka qenë çështja e veturës së vjetër. Dhe është keq përdoret kjo nismë ligjore dhe me arsyetim se kjo do të rrezikonte jetën e qytetarëve. Ne dim shumë mirë që nëse kemi dogana të vërteta, kontrolle teknike të vërteta, homologim të vërtet dhe siguria është gjithmonë nivel, pasi që edhe vjetërsia veturave edhe në Evropë, siç e thash edhe nga fjalimi im, nuk është domosdoshme që vjetërsia të jetë pika kyçe e sigurisë. Pasi që shumica veturave të vjetra janë në qarkullim në bej.
Dhe besoj që shumica e deputetëve kemi rastisë dhe kemi në shumë vendet e Evropës dhe kemi pas se atje ka veturat e vjetra dhe më të vjetra se në Kosovë. Dhe nuk është rreziku vjetërsia. Ndër statistikat e fundit që ka për çështjen e rrezikimit në komunikacion është vetë shpejtësia. Ose kemi përveç shpejtësisë kemi edhe mosbatimin e ligjit ose kujdesin ndaj shanjave të komunikacionit. E tjera. Por nuk është vjetërsia e veturave. Fatkeqësisht nuk kemi një statistikë të qëndrueshme që thot që vjetërsia e makinave është shkaku kryesor i aksidenteve në Kosovë. Duhet dim që në këtë statistika kemi nevojë edhe ne si deputet, edhe ne si Kuvendit, dhe të gjitha institucionet që kemi nevojë për arsye se mbas këtyre statistika mundna me kriju edhe një imazh më të mirë se si të krijojmë politikat e tona në karshi qytetarëve dhe duke i zbatuar ato dhe duke i hartuar ato në ligje. U shpërmend gjithashtu nga Dardan Sejdius që filtrat nuk do të kontrolloheshin nëse do të lejoheshim importin e veturave. Unë e shtoj pyetjen pse janë atëherë kontrollet teknike. Ne do të rrisim mbikëqyrje më të madhe të kontrollet teknike. Spare për çështjen e sigurisë, pastaj edhe të ambientit. Dhe në këtë drejtim është mos tam hipokrite, po nuk është e domosdoshme që gjithmonë të vuaj pasojë qytetari pse institucionet e Kosovës, këto institucione përgjegjëse, policia, inspektoriati, nuk kanë një mbikëqyrje më të mirë ndaj kontrollave teknike. Dhe për shkak se ne nuk jemi në gjendje të bëjmë një kontroll teknik, një mbikëqyrje të kontrollave teknike, të mos lejojmë importin e veturave të vjetra. Me të vjetra se 10 vite. Edhe një herë, sa i përket sigurisë, unë besoj që nëse kemi një kontroll të duhur, sikur të homologimit, të kontrollit teknik, asnjëherë nuk ka qenë në rrezik komunikacioni në Kosovë, por as në Evropë. Në këtë drejtim besoj që ne duhet të rrisim kontrollin e homologim në dogana dhe gjithashtu në veturat që qarkullojnë në Kosovë të çështja e kontrollit në dy aspekte, në çështjen e sigurisë dhe në aspektin e ambientit të Kosovës. Nga ministresha është vlerësuar se ky nismë është kundër asaj që kemi miratuar një deklaratë, një rezolut për ruajtjen e ambientit. Fatkeqësisht po më vjen keq për ministreshës, po me sa duket nuk e ka lexuar mirë nismën ligjore. Unë që nga fillimi kam thënë që duhet të ruhet standardi Euro 4, që është standard minimal, edhe po citoj. Euro 4 është standard i veturave të cilat kanë një lirim të kufizuar të ndotjes së gazrave dhe janë ekonomikisht më të mira dhe harxojnë më pak. Ajo që është kryesorja nuk e ndotin ambientin sikur se ndotin veturat që janë më të vjetra se sa versioni Euro 4. Atëherë, me zonjë ministreshe, po vjen keq pse keni bërë këtë konstatim se gjoja ne do të ndotë majrin nëse do të hekum kufizimin e 10 viteve. Pasi që unë kam kërkuar që nga fillimi që Euro 4 të jetë standard për importin e veturave. Nëse veturat më larg se 2005, më të vjetra se 2005 nuk e kanë këtë standard, atëherë ato detyrohen të bëjnë të importojnë ose të rregullojnë katalizatorin që ato të kanë standardin Euro 4. Edhe duhet të dim se duhet të ketë një standard ose një analizë. Besoj që edhe kena trajtu kur është bisedu çështja e ambientit të ndotur. A keni statistika të mira ose të sakta se kur ndot ajrit më shumë? Ne dim se ndotja e ajrit më e madhe është në kohën e dimrit, kur shkollat nxehen me qymyr, e jo në kohën e verës, kur domethënë veturat janë në cirkullim. Sigurisht që një ndër faktorët mund të jetë edhe veturat e vjetra që qarkullojnë, por jo ato që importohen. Shumica e veturave që importohen janë veturat zakonisht më të reja dhe zakonisht me standarde efikase dhe më të mira. Konsultimi, zotëri Bilali e përmeni, faleminderit i nderuar deputet, përmeni çështjen e konsultimeve si mazhorancë që na takon, edhe ne jam i pajtimit, sigurisht që do të ketë një konsultim më të mirë. Fatkeqësisht ne si deputet kemi një problematikë që nuk kemi ndoshta një mbështetje edhe një staf që kanë ministrat edhe të tjerë, edhe pse tash ministrat i marrin në rroga më të mëdha.
na takon neve tash si deputet me marr staf më shumë pasi që i kanë rrit rrogat. Po sidoqoftë konsultimi me institucionet është gjithmonë i domosdoshëm dhe në këtë drejtim besoj që ja vlen me pas një konsultim. Sigurisht që pas leximit të parë do të kemi një konsultim më të thokë dhe do të shikojnë se ti rregullojmë këtu nene që janë që i përshtaten edhe ekonomisë së lirë të tregut, i përkasin edhe sigurisë edhe ambientit më të mirë në Kosovë. Çështjen e politikave fiskale nga zotri Frashi përmendi për çështjen e veturave dhe se nuk është problem. Unë besoj që është problem edhe çështja e akcizës, por është edhe kemi pas insistimit dhe nisjes së këtij ligji për ligjin për automjet edhe kryesisht për vjetërsinë e veturave, kom pasur komente të shumta, shumicën nga qytetarët kanë qenë, ato komente kanë qenë shumë pozitive, por ka pasur edhe kritika sigurisht që i mirëpres, dhe kom hasur disa kritika edhe në ligjet të tjera, edhe në akcizën që bëhet për veturat, sigurisht se shumica vendeve që qesin akcizë për veturat tjera është për shkak se ato vetë prodhojnë vetura dhe për çështjet e konkurrencës qesin akciza të veturës, besoj që edhe këtë çështje do të më shikoj, por këtë çështje nuk rregullohet me këtë ligj. Sa i përket çështjes me SEAS, kemi edhe marrëveshje me SEAS të cilët ne si mazhorancë në tërësi e zbatojmë dhe besojmë që gjithmonë jemi insistuar se të zbatohet më shumë dhe gjitha ligjet të jenë karshi kësaj marrëveshje. Sigurisht që këtë çështje është në harmoni të plot pasi që ne, siç e thash edhe më herët, çështjen e sigurisë dhe të ambientit e kemi të përkushtuar edhe me propozimin tim nuk e rrezikon asgjë, përkundër e favorizon çështjen e ambientit dhe sigurisht që ndoshta kemi mundësi edhe në çështjet e komunave, siç është komuna e Prishtinës, pasi kemi një komunikacion më të ndendur, kemi mundësi të kemi ndonjë standard më të madh se sa Euro 4, por kërkesa ime ka qenë që Euro 4 të jetë standard minimal. Dhe për fund, besoj që pas i ftoj të gjithëve të votoni këtë projekt ligj, me qëllim që të lehtësojmë qytetarëve një ambient më të mirë të veprimit, të jetesës në Kosovë, edhe për këtë qëllim është bërë edhe kjo nismë ligjore. Në këtë drejtim besoj që edhe gjitha paragrafet e kanë pas këtë për qëllim, sigurisht që nëse kemi pasi të kalojmë në lexim të parë, kemi mundësi edhe të japim edhe komente të tjera dhe të bëjmë plotësim ndryshimin të tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit, nuk ka tjerë të paraqitur. Kur bëhet kvorumi e shqyrtojmë, e votojmë, përmes votimit kemi pikën e 10, 11, 12, 13, të cilat janë leximet të dyta dhe duhet të kemi kvorum për të votuar. Pika 15 është shqyrtimi i raportit vjetor të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017. Komisioni Funksional për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka shqyrtuar raportin vjetor të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu edhe Komisioni për Buxhet dhe Financa i ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Ftoj kryetarin e Komisionit Funksional për Administratë Publike ETJ, zotin Lajt Asani, për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Zoti Asani, e keni fjalën. Faleminderit nën kryetar, minister dhe kryetar. Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka shqyrtuar raportin me 12/6/2018 dhe i rekomandon Kuvendit për miratim. Është një raport i plot që i plotson gjitha kushtet për miratim në
kuvend. Prandaj, lutem deputetët që ta miratojnë këtë raport. Faleminderit shumë. Nga Komisioni për Buxhet dhe Financa nuk ka kërkuar fjalën. Nga grupet parlamentare, Partia Demokratike e Kosovës, zonja Gjevaira Izmaku. Faleminderit kryetar për fjalën, përshëndetje e nderuar ministre, e vetmja që je sot me ne bashkë këtu, të nderuar kolegë deputet. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka shqyrtuar raportin e Këshillit Pavarur Mbikëqyrës të Shërbimit Civil të Kosovës dhe po ashtu ne si anëtar të Komisionit përkatës e kemi përcjell në vazhdimsi punën e këtij këshilli. Si agjenci si kategori kushtetuese në vazhdimsi ka bën një punë shumë të mirë, veçanërisht periudhën e fundit me anëtarët prezent që janë tani si anëtar këshillit, ky agjencion ka rrit cilësinë e punës vet, duke marrë parasysh që veçanërisht viti 2017 ka shënuar një ngritje shumë të madhe të personave apo shërbëtorëve civil të cilët kanë paraqitur ankesat e tyre pranë këtij këshilli. Meqense është një ngritje enorme e kërkesave ose ankesave të shërbëtorëve civil, ne po ashtu kemi menduar edhe si deputet, më thonë është pyetje që ka një ngritje të ankesave nga shërbimi civil apo ka një besim, një krijim të besimit nga shërbëtorët civil pranë këtij agjencioni. Pra kemi gjithsej 817 ankesa gjatë vitit 2017, ndërsa gjatë vitit 2016 ka pasur 514 ankesa. Pra është një ndryshim shumë i madh. Megjithatë konsiderojmë si deputet dhe anëtar Komisionit përkatës që ka një ngritje të vedijes të shërbëtorëve civil, pra besim në organe shtetërore që të drejtat e tyre dhe ankimimet të cilat i paraqesin kanë moralizuar me sukses. Gjithsej, nëse krahasojmë dy kategoritë, pra nivelit qendror të institucioneve dhe nivelit lokal, kemi një numër të tillë, gjithsej 482 ankesa ose 53.20% e numrit të përgjithshëm të ankesave janë parashtruar kundër vendimeve të institucioneve të administratës qendrore, derisa kemi 380 ankesa ose 46.80% të numrit të përgjithshëm të ankesave që janë parashtruar kundër institucioneve të administratës lokale. Prej komunave, më shumë të kemi komunën e Prishtinës që janë adresu ankesa kundër vendimeve të komunës në raport me numrin e shërbëtorëve civil të cilët janë ankuar në procesin e rekrutimit të vendeve të punës, pastaj vjen komuna e Gjakovës. Megjithatë, nuk janë të gjitha ankesat të cilat ka mundësi që të shqyrtoj ky këshill, pra janë ankesat të cilat shpesh bëhen edhe gabime në adresim, sepse fatkeqësisht përveç Inspektoratit Punës nuk kena tjetër agjencion që shqyrton veçanërisht ka ndërmarrjeve publike, por edhe të personave të cilët punëtorëve të cilët punojnë në sektorin privat. Pra shpeshherë ka lindë edhe çështja e dilemave diskutimit nëse duhet kemi një agjencion tjetër që kishme shqyrtu veçanërisht atakimet e padrejtësive që bëhen në sektorin jo publik. Sigurisht që ne si deputet e përgëzojmë, anëtarët për profesionalizmin që kanë tregu gjatë shqyrtimit të ankesave që janë shkuar nga organizatat ndryshme buxhetore organizata buxhetore të shtetit, pra në përgjithësi të shërbëtorëve civil. Po ashtu ky këshill ka marrë pjesë në hartimin e ligjit 3, i cili tani është në miratim e sipër, ku ne do të ndihmojmë si deputet që të rritet autoriteti i këtij agjencioni. Pra konkretisht adresimi do të bëhet tek zyrtarët të cilët nuk i zbatojnë vendimet e këshillit, do të kenë penalizime në pagën e tyre. Pra do të përgatiten të gjitha ata zyrtarë të cilët nuk do të realizojnë ankesat e shërbëtorëve civil që do të ketë, domethënë, një penalizim në pagë, sepse ka vendime të cilat rrinë pezull me vitet tona dhe nuk realizojnë të drejtën ata shërbëtorë civil të cilët kanë të drejtë. Pra edhe humb buxheti i shtetit, sepse ne jemi detyruar me i kthy komplet ato paga të cilat ata dëmtohen, edhe njëkohësisht edhe humb edhe bie edhe autoriteti i një agjencioni siç është Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës. Po ashtu, ky këshill, pra anëtarët e vet, kanë dhënë kontribut gjatë hartimit të legjislacionit 3 tash që e kemi në ardhje sipër, pra të ligjeve të reja që është detyrim edhe nga Bashkia Evropiane, ligjet që cilat do të vinë përmes administratës publike për reforma, ku besojmë që do të shiqojmë shumë mirë edhe pozicionin e shërbëtorëve civil edhe në raport me pagat e tyre.
përveç atakimit që bënd të kandidatëve dhe shërbësve civil për pranim në shërbim civil, po ashtu ky këshill edhe regruton pra pozita drejtuese, është një pozicion interesant ku gjatë vëzhgimit prej 312 pozita të regrutimit kemi aprovim të pjesëshëm të këtyre pozitave nga regrutimi, po ashtu vërejtje të cilat janë mbi 500 gjatë procesit të intervistimit, ku shihet që nuk janë të ambientuar zyrtarët posaçërisht në nivelin lokal me legjislacionin e ri. Pra kena nevojë me ambientu me ligjet, sepse shpesh ndodh ndaj miratojna ligje, po zyrtarët nëpër komuna nuk janë që shumë ne i përshtatim ose thjesht nuk i njoftojna, nuk trajnohen për rregullativat e reja ligjore. Është e rëndësishme edhe me theksu edhe një të dhënë, pra gjithsej nga 891 ankesa që kanë qenë në shqyrtim gjatë vitit 2017, Këshilli ka vendosur në mënyrë meritore, ndërsa 74 ankesa janë bartë pra për të vendosur në vitin 2018. Do të përmend që administrata tatimore ka pasur gjithsej 56 ankesa për vitin 2017 prej institucioneve qendrore. Këshilli gjatë periudhës raportuese ka aprovuar 159 ankesa prej 817, pra ankesat janë shumë më të mëdha se ato që në fund aprovohen, sepse një pjesë e tyre refuzohen, sepse adresohen gabimisht ose thjesht nuk kanë bazë, mirë po gjatë periudhës raportuese vrehet që është refuzuar numri prej afro 300 ankesa ndaj këtyre. Sasitë pa lejuara gjithsej kanë qenë 147 ankesa. Këshilli ka monitoruar 81 institucione dhe ka konstatuar për mbi 500 të gjetura që përfshin shkeljet e dispozitave, pra edhe njerë po e theksoj që shpeshherë zyrtarët ligjor nuk kanë ambientuar me rregullative ligjore. Sidoqoftë, me gjithë këto, ky këshill e ka kryer në mënyrë të shkëlqyeshme punën e vet dhe ne si deputet të Partisë Demokratike mbështesim raportin për vitin 2017. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit shumë zonja Izmaku. Kënaqësinë e madhe që t'ju njoftoj se Kuvendi i Kosovës sapo është votuar që të anëtarësohet në Asamblenë Parlamentare të Frankofonisë. Kjo jam shumë i lumtur në fakt se e kemi ndërmarrë këtë iniciativë edhe në jetën ku Kuvendi për herë të parë anëtarësohet në organizatën më të madhe parlamentare. Ne, në fakt, po flas për ne se ka organizata edhe më të madhe ndërkombëtare parlamentare, është një moment i mirë për diplomacinë tonë parlamentare, edhe për arsye se e forcojnë subjektivitetin ndërkombëtar edhe të shtetit tonë pavarësisht sovran. Urime, zonja Flora Brovina është aktualisht atje duke marrë pjesë Kanada. Faleminderit shumë. Tani fjalën e ka, vazhdojmë me seancën, zotëri Rasim Selmanaj nga Aleanca për Anëmarrërinë e Kosovës. Faleminderit, i nderuar kryetari i Kuvendit, të nderuar kolegë deputet. Këshilli i pavarur mbikëqyrës për vitin 2017 ka bërë një punë të mirë, duke realizuar obligimet që dalin nga ligji. Ky këshill ka arritur të shërtojë shumicën e kërkesave të shërbësve civil, po ashtu edhe të monitorojë proceset e emërimeve për pozitat e larta menaxhuese në të gjitha institucionet, duke performuar me rezultate të prekshme në këto detyra. Nga raporti del se viti 2017 kishte rritje të detyrimeve nga se ka pasur bartje të ankesave nga viti paraprak. Këshilli i pavarur mbikëqyrës po ashtu ka ndihmuar edhe në hartimin e ligjit të ri, i cili rrit kompetencat e këtij institucioni. Pa dashur me u përsërit nga ato shifra që i tha kolegja Izmaku, në fund them se grupi parlamentar i Aleancës për Anëmarrërinë e Kosovës i jep mbështetje raportit të Këshillit të pavarur mbikëqyrës. Faleminderit. Faleminderit. Milajm Zeka nga Nisma. Faleminderit kryetar, me qenë se je në sallë para se të flas për raportin shkurtimisht, dëshiroj me të drejtu ty personalisht si kryetari i Kuvendit dhe si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Me shumë të drejtë, dhe gjatë mbajtjes parë të seancës polemizove dhe kërkove korrektësi nga opozita për miratimin e ligjeve
dhe sidomos për miratimin e një ligji shumë të rëndësishëm dhe tepër serioz që sot Ministri i Drejtësisë e paraqiti para Kuvendit Kosovës. Po ju njoftoj se janë pikrisht këta deputet të partisë tuaj që janë shkaktarët kryesor sot për mos votimin e këtij ligji. Dhe këta janë Najt Hasan, Mergju Shtaku, Ola Berisha, Shala, Teuta Haxhiu, Andin Hoti, Bekim Haxhiu, i cili në replikën e tij tha se debatet e mia nuk prodhojnë gjëra serioze. Dëshiroj me i thotë që debatet nuk janë mish me prodhu suxhuk, as kumpira me prodhu sallat, po debatet prodhojnë gjithmonë diçka. Dhe gjithmonë të paktën debatet e mia prodhojnë diçka se mundohem me qenë konstruktiv. Dhe po vazhdojmë atutje, Ganimete Musliv po ashtu nuk ka votu, dhe i fundit është Zenun Pajaziti. Do thot 8 deputet të pozitës nuk kanë votu ligjin. Nuk e thash me asnjë të keqe, po e thash vetëm me një këshill që me kërku seriozitet nga pozita në radhëpar e tani nga opozita. Kaq, sa i përket raportit, edhe ne jemi ndoshëm të kënaqur, edhe si grup parlamentar i nismes i dhom shumë mbështetje. Faleminderit. Faleminderit. Veç ke bani gabim e lajim se zonja Haxhiu Teuta nuk është e FDK-s. Do t'ja filloj me zonjën Teut, shkojmë te Bekimi, replik, replik. Bekim Haxhiu, pastaj Naiti edhe Ganimetja. Replikën e kanë kërku. Faleminderit shumë, kryetar. Unë e kuptoj zotin Zeka që ka natyrën çfarë ka njëherë flet diçka sa për me thonë, po sinqerisht, jo vetëm se diskutoj atë çështjen se ku isha unë, po nuk kam nevojë me ju tregu nëse dikuj ka me të hatri për qenë bashkë me opozitën të cilët po lodhen pas dite, edhe aq më tepër po flasin 4 orë rresh sot prej fillimit, apo ja nisim tani apo pastaj. Nëse shihni transkriptin 4 orë jemi lodhur të ndëgju kur po e fillojmë atë seancë të famshme për ligjin fjalë, dhe për 4 orë nuk kanë qenë efektive as 4 minuta. Edhe makineria që dikur shfrytëzohet në këtë mënyrë ka mbetur brenda minierës edhe është mbyllur për shkak të punive së Bektelenkas dhe kjo paraqet një shqetësim dhe do duhet në vend që të ne aktivizohemi për reaktivizimin e resurseve tona minerale, kjo është në kundërshtim të asaj. Dhe krejt në fond dua t'i them kolegut tim Milaem, me cilën vim nga njëjti vend, por që karrierën politike kemi të ndryshme dhe dallojmë shumë, as nuk e synoj e as nuk e lakmoj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nuk ka deputet tjetër për shkak mungesës së quorumit, edhe kjo pikë për votimin e raportit do të shqyrtohet seancën kur e përcaktojmë vazhdimin e kësaj seance. Nderuar kolegë deputet, unë kisha propozuar që tani ta përfundojmë për sot këtë seancë, vazhdimin e seancës ta kemi ditën e hejte, kur e kemi seancën e rregullt, para se të fillojmë seancën e rregullt, pastaj vazhdojmë me këtë seancë për të kaluar në pjesën e seancës së rregullt. Faleminderit shumë, mirupafshim të hejtën.